se midis këtyre të dyave dhe gazetarisë, po do të ndalemi edhe tek albumi. Dolan Mirsevdha. Mirsevdha Zeva, faleminderit shumë për ftesën. Fillimisht urime. Faleminderit shumë për albumin. E di që ke bërë një punë shumë të madhe, 10 këngë nuk janë pak, 10 klipe gjithashtu edhe ma heq, kështu që përgëzoj për punë. Faleminderit shumë, faleminderit, është madhësi për mua që jam pjesë e juaj sot. Investimi e sjell shpërblimin mas një kohë, kështu që nuk kom hezitu me investu, se fillimisht kom mendu me i vendos veç me foto, se kosto është ma e vogël. Por, kur e do një punë është mirë mi u përkushtu të aman që është duhet edhe me përfundu në mënyrë ma profesionale të mëshme me pru të publiku. Kështu që edhe me më po, edhe me më dëgju ma mirë. Është e rëndësishme me mbetë në kujtesën e dëgjuzve në këtë rast edhe fansave që e pëlqejnë muzikë. Ati edhe. Kështu që pse jo. Unë isha ndalë fillim të gazetaria edhe ndoshta që ndodhe për të kalu pikrisht tek muzika. Është një diçka që më ka mirë pëngë shumë, por e ku më shtru një kohë kogja me aktivitet, edhe kogja aktiv, po vjerë një moment që duhet me nda vetën. Edhe duhesh me po ku po e gjenë vetën ma shumë, unë e kam bo kogja do vjetë në pjesën e muzikës, edhe kam traditë familjare, kështu që më shdasht me u tërhekë, me dhe mësë, prej gazetarisë për arsyet kufizimit kohës, edhe normalisht interesi të muzika është pak ma i madhë, ka përfitime është ma fitim prurse, ka punë ma shumë se gazetaria, se i du është të në kohën me konë aktiv me investime, du është të në kohën me konë trend, me pjesën e tregut. Nuk është që e kom dërprej gazetarin total, nuk është që nuk kom punu rrëth kësaj. Edhe vazhdoj me punu deri sot të mbrin një cakt një projektit që ja vlen me umor me të dhe me kalu ku me të. Me dhonë, po themi, gjithat mundin tënë, gjithat një hurisët e kejtë, aman me një projekt caktum. Po, dë vjen keq, mërzitesh, në një farforme që e ke lonë pak si anash, po themi, gazetarin dhe i këtë përkushtu kënej pjesën. Gazetaria edhe muzika ka një gjatë përbashtë, që janë të dyjat janë një super aventur. Me të dyjat lëndrën prej një vendin, vendin tjetër, edhe asë njëherë nuk të bëhet bajat. Gjithë mund ke ko paskue, ki aktivitetet ndryshme që nuk të bëhet bajat kur. Edhe më vjen keq për që e kam lënë me një ku që në ashtë ashtë mas shumë ti me punu me atë pjesë. Po prapë thëmë nuk është kur vonë, unë jam i ri, edhe nuk është vonë kur me pru diqka tjetër. Jam njeri që kam qef me hullumtu, jam njeri që kam qef me prek gjithdo pjesë që mu më ndjenë shpirti, edhe gazetaria është pjesë e pandash me jetës te, edhe pse nuk ka kalu ku që si jo marrë me të, po nuk është që s'ka mu marrë në tarënë. E mbojë për shtype kjo pjesa që the ke ndërpri bashkë në një ku, kur është dashtë të të merësh mas shumë të me ta, pse e tua kështo? Pse e thëmë, na zakonisht mu më karo me punu në për televizionin private, nuk du me i cek me emra është një, po ka qenë një sistem që pëthuj se gjithë televizion privat ka funksionu me praktikanta. Edhe nuk u konë ku me punu ti 2 mujë ose 3 mujë si praktikant, ke punu edhe një vjetë si praktikant, edhe nuk e morë pak prej asoj asë kur gjë. Ka qenë një pjesë që kom punu one, është vlerësu dikush tjetër, ka morë merita dikush tjetër për punën tem. Nuk kom ujtë me po emrin tem story që i kom punu one. Për shkak që e më kom praktikant, si pas të në. Une praktikën që e din krejt botën, praktikë është deri sa 2-3 muj, hajde edhe 5 muj, po jo edhe një vjetë edhe është një për arsye që më ka detyru me u tërhek për shkak që edhe atë pak që e kom marë, në është ta vetëm për drejka që i kom hongër gjatë kohës të punës, në kom ka ndonjë. Kështu që ka pas shumë arsye pëse unë jam tërhek për kësaj punë. Të bjen keq për gjithë kohën që i ke kushtu me gjumeve në fjale? Jo, absolutisht jo. Kam fitu shumë përvojë në prej kësaj pjese. Eksperienca nuk ka të pagume. Edhe gazetaria kur nuk është një shkollë për fundume. Oshë gjithmonë një shkollë që merë shkollë ko pas kohë të në kohën. Kështu që nuk jam vetëm ato 3 vjetë fakultet, se ma shumë gazetaria tjep hapsirë ti
kogja shumë sene me i elaboru me vetën tënde dhe me pa vetën ku jeti, si oratoria, si plëgjana tjera. Kështu që ma merë mendja që s'nalna soj për këtë soj pune, une kom ku halo me pru diçka të mirë trek. Shumë e vërtet. A dhe nuk bëtë bonë asë njerë? Jo, jo. Të ditës gjithmonë ka hapsirë për të sjellë projekte ndryshme, informacione e shumë qëka të vërtaj për këtë është pushe gjithë. Po këte jemi tek muzika. Tani, na interesum për para se dalim tek projekti fundit, albumi fundit, na interesum me ditë hapat e parë. Tash, ti e përmende që vjen nga një familje me traditë në muzikë, po gjithësësim, do shta ti e ke një moment kur e mba në mend si daljen të andet parë në publjek, apo ishtë një moment kur ka qenë shpërthyës për ty? Unë në kam linë në muzikë, jam rritë me muzikë në familje timën, babi ime ndjerë, që li ka ndru jetë para pakue, ka qenë një shtys e madhe shumë, që unë me umarë me këtë piesë, ka qenë një përkraje jashtë zakonshme, dardha pikë në ndartë, nuk unë pas ku me dalë tjetër, se jam rritë në qatë frimë. Edhe hapat e parë, normalisht, prindi, babi ime ndjerë, ka qenë shtylla, mbështetja dhe përkraje ma e madhe, që unë me umarë sot me këtë piesë. Po dalja jote e parë në publik, ose tishtë? Dalja e parë në publik. Projekti parë, ndoshta? Kam qenë shumë aktiv në për organizimet ditëve të shkollës, në për nuk e di nëse kam betë diçka, soj për këtë pjesës artistike që s'kam bo. Kam qenë baltar, kam qenë recitus, kam qenë këngëtar, që kam qenë? Kam qenë instrument se unë fillimisht para këndimit, unë jam instrumentist, jam muzicient, që për qëllë shumë këngëtar, edhe mas kësoj pune, unë jam i kam hypë unë së këndimit. Nuk kam lënë sen pa o marë që ka të bëj, ma bëj shënësi i vogël, gjithë kapre për të shojmë, keni me më pa gjithë kapre dheri së akëm atë vullnetin edhe atë dëshiren për me bëdi qka. Arti është një piesë që, mos të thëmë, për thëmë bukpalesh kështu, është një zgjatja jetës me umarë me artë. Shumë e vërtet. Edhe ata që miren me artë, ma herët, ma vun plakën. Edhe me sportë. Po, edhe me sport, ma tjetër sporti është. Nëse mu s'ma ka dash shumë sporti. Po, po qësësi e ki njërën. A mo kam qef me këshyra, me bo sporti, jo. Po, po, po. Po mirë, e përmende që ke qenë në shumë projekte të ndryshme, si në shkollë fillore, në shkollë mesme, ku ta di. Gjësësi, tani na interesëm pak momenti kur ti ke pas pëthemi atë shpërthimin, ku ti ke filluar të njifësh nga njerëzit e tjerë, të kesh kërkesa nga njerëzit, nga për dasmat, për ramjet, për koncerte, ahin që të ndryshme. Moj me thonë që 5 vitet e fundit jam pak ma i përkushtum saj për këtë pjesës këndimit. Në skenë kam dalë shumë i ri, kur kam pas kontakt direkt me publik. Edhe si instrumentist, edhe si këngëtar tashkot e fundit. Është, si me thonë, nuk kam shumë në ashtu emocione, wow, emocion ka gjithmonë kur del njeri në skenë. Po fatë mirësisht jam rrit në skenë edhe me publik. Edhe nëse jo direkt unë si këngëtarë, si personalitet, si Roland, po jam rrit në skenë me këngëtarë të ndryshëm. Jam rrit në skenë me prindin tem. Edhe gjithmonë kom pas kontakt me publik. Nuk e moj mend kur s'kom pas kontakt me publik. Se për ndryshe, veç kur jem ka një vogë, normalisht që së... Po, që një periud ko gjatë, jam shumë aktiv edhe jam shqyqysh zotit e kom një aftësi që jam kogja komunikativ edhe i bëj njerë shumë për vete. Mishëm, tani, kjo sezon ka qenë kogja nëzit, si me dasma, si me ahenjë, për ty si ka qenë? Ka qenë sezon shumë e mirë, gjithë sezon e ka atë të mirën e vetë. E thash ma herët, puna jonë është ma shumë punë aventuriere. Kalojmë në për gjithdo etapë, prej vendit në vend, prej qytetit në qytet, prej kulturave në kultur. Edhe ka qenë një sezon shumë e mirë, kam pas dasma, kam pas mramjet ndryshme në të nantë. Po mdoke që nuk ka vend në Kosovë, jo se jo, po edhe pjesën e Macedonisë ku janë shqiptarët, edhe në pjesën e Shqipnisë nga ka romi përformu shumë. Edhe që është ma e mira e të mirës që e thash ma herët nuk bëhet bajat kur, gjdo dit për mësën diqka të rejë, gjdo dit për mësën një adet të rejë, qka bojnë dasmat nëllqen për shembol, është nëse ju ka ra me shku në dasma nëllqen,
po shumë adetet të interesant që nasi kemi po ma herët këtu. Se cili vend i ka ato të vetat, po sezona ka qenë mrekullueshme, unë e kom kalu mirë, shpresoj kolektemi, dasmort, kryesorja është ata, shpresoj që kanë kalu mirë. A si gjithmonë e japi maksimumin për qatë punë që imi kriju, për qatë punë që të e bojna mas mirë, tjetër se... Ma, të regoni adet të ulqinit, me qenë se përmende? Adet, e kom po kote fundit edhe në pjesën e hasit, kur e bin dajtë një dash për martis nipit ose qapedishka, e atje e kishën me esit në qafë, dhëndë. Me e bajt, a? Po, me e bajt dashin në përsovë. Isha adet shumë interesant që kemi shumë adetën a Shqipto. Shumë, sidomos trevat që janë atje pjesa Ulqinit, pjesa Macedonisë, kanë adetet jashtë zakonshme. Që nështëta për neve do kanë pak ma të komplikume, ama unë me këshyrë në realitet kanë historim veti. Se cila ka historim veti. Cila ka qenë highlighti, ajo momentin do shta ma i rëndësishëm i kësaj sezonet, cilën dartëm do të veqoje, apo vendën do shta? Nuk e di, dosëm... Do shta e lidhim edhe me pak shishim, pse jo? Shumë bo tem kjo për shumë. Tem për është bo, pra ndaj për them. O valojve, nuk morëm qatë shumë sa e bojmë. Nuk morëm qatë shumë sa e bojmë. Gjdo dasëm, thashe dhe marë, gjdo dasëm i ka të kulminacionet e veta. Të se cila dasëm ka veç anti. Ka edhe të mira, po ka ka njerë që edhe përbalësh me situatat pakanshme. Që se në përdasma jem ka gjithë shka. Kitë bëj me të lifarë personi, me të lifarën, por është përgjithsi shumë e madhe për neve. është shumë ma e letë puna me një darsëm, se sa me një mbramje muzikore. Se? është shumë ma e letë për arsye se ti ki punë me familjarë. Edhe se cili e një një tjetërin edhe ruhemi na kapak, na shqiptarët zdija ke vrejtë, na ku shkojmë darsëm ruhem kapak. Ta man të hongër mish, dhe që vjen kamera, dhe qështë dhe, rëtë se pelosë, mos të më shonit të hongër, adi komplekse. Kështë që kemi edhe këto komplekse dhe nuk ka diqka që kësha mujtë me vequ si vjetë, s'po di. Nuk e di, valla. Ka nej nga tres, për shambull, nga tres, po e kom pas, për shambull, një... Teve, apo... Me përmend, tash në Kosovë ka shumë fshatra që kanë të njëti në emër. Edhe, e mora një darsëm me një fshat të Suarekës, me një fshat në fakt të Vushtres, kënej ka ona Vushtres, edhe të shku... Nuk e dive që kam po emrin e fshatit, Samadrajsh. Edhe Samadrajsh, unë e një vetëm një Samadrajsh në Suarek. Edhe unë e kisha afer për e Ravecit, po e këshyri orën, shajt ka 7 e gjysë polis, nama si është afer. Shkoj atje, lyp në për Samadrajsh, salën e dasma, nuk ka kërku. Shmërë thash, s'ko thash, në dasma në këm këtu. Më thirë një pre kolegëve që bashkëpunoj me të, më thirë në telefon të ku je, është valla e morë, thashë në Samadrajsh, thashë po, nuk pëgjoj kërka solën, tha mund është më kalëzu, tha ku je, thashë Samadrajsh Suarekës, o, tha jo, Samadrajsh Suarekës, apo Samadrajsh Vushtres. Kështë nga ka ndodhë shpesher këto sene, janë 4-5 fshatra në Kosovë me emrin Drenoc, edhe për një men gatruhet një retë, po ta që kena marë ma pedim që janë shumë edhe pëjmarim dhonat kështu sakt 100%. Mirë shumë. Po këthejhemi tek albumi, edhe më nga të regu pse vendose me i lansu, me e bë një album fillimisht edhe me i lansu kadal kadala, milion me prit e një farë mënire. Është album jam i parë që e kam realizu, kongë që i kam përgjedh janë krejt kongë të vjetra. Vesë që janë ri përponim i ri edhe i kompru në verzionin akustik. Janë vetëm gitare edhe piano, nuk ka diçka tjetër. Kom vendos me i lansu një ka një për arsye mas i kom finalizu me videoklipe se cilën, mos me jahup se cila ka atë shijen e vetë. Edhe po kom qef me elon që me u shiju se cila kongë mënyrën e vetë. Se kur ti qetë 10 kongë për me njerë, po ma menu nga që se ka efektin e njej. Kështu që vlerësohet konga e parë, i pët një vlerësim për atë kongë, edhe shodhën e vetën ka jam të kjo. Kështu që ma mirë me ilon hapsir edhe publikut, po edhe vetës tem, se une kritikat, këshilat, lavdatat, më dojnë vullnet shumë këtë pjesë. Nuk prek nga kur më bujnë kritika, le i marë shumë pozitive. Edhe ma rëndësishme për mu u konë që me sjellë diçka profesionale, me sjellë diçka që ka elementet mira, edhe që përfatësën edhe muzikën shqiptare. Ma bëshin jeri edhe
këshur kong të reja tash të madhesta. Okej, okay, krejt i bëj edhe kong të reja i bëj, po fillimisht më pëm duhet me e tregu identitetin tem, vendit tem, qka na kemi ngu të njetën, qka portë të unë ka ngu gjithë shka. Edhe këshu që muzika Shqipe, kur si bjen vlera. Edhe kom vendos me bo një album vetëm me muzikë Shqip, po me i këthy ka pak modernizim, edhe me i bo pak në vërgjim pak më ndryshe. Edhe si është pritë deri tani, çfarë komente shke marr, edhe çfarë kritika është? Përmendë po herët që momentalisht kënga e parë është pritë shumë mirë. Komentet halo nuk më ka rasë se është duket që para dy ditë kam postu këngën e parë. Nuk është që më ka rasë u taku shumë me njerëz, po me ato që më kanë shkruar, që më kanë dhënë komente, e kam pritë shumë mirë, është diçka një verzion që këtyne këngëve nuk është zbo ma herët. Ka verzione akustike shumë të mira që i kam bukë këngëtarë shqiptarë, po të këtyne këngëve nuk është që është bo diçka. Edhe ka pas edhe kritika, nuk është që s'ka pas kritika, na gjithmonë me muzicienta, me kolegë tonë, na flasim, komunikojmë. Po edhe gjithë kush e ka, ndoshta gjithë shka perfekt nuk mundet më bo. Masë normale. Edhe pa me diçka përmësysh që thojmë na, pa me diçka jo me dalë që shduhet, nuk bënë. Që që ka sene që edhe i lojmë na qëllimisht që mos të bëjë gjithë shka perfekt. Le tjetë diçka për mësysh, mos në marë mësysh për matu tje. A të merë mësyshri shpesh? Nuk është që i besoj shumë këtëne, po në hamet si shprehi me përmend. Nuk e kom vrejt dërri sot. Se ma herët ishte edhe kjo qështja që është bëtë tepër shumë kjo qështja e bakshishit edhe postohen po. Për rritë sociale, jo kjo mori kaq për këtë natë, jo a i mori kaq. Ty si të bënë ndi kjo fakt, ndoshta edhe a mund të cilësosh për po themi si qështje konkurence, që ndoshta nëse merë dikush bakshishit shumë mund të thirët ma shumë për të asmat e në vijeme kështu me ratë. Bakshishit është një pjesë që na i thujmë dhuratë. Edhe jo vetëm bakshishin, çdo gjë që postohet me pare nuk është e rregullt. Po marr parasysh ka një kjo krejt çysh ndodh kjo pjesa e postimit videove me bakshish e përmendë konkurencën. Nuk është punë konkurrence, secili ka riskun e vet. Po është punë që unë po marr më shumë se ti, anash ta ka dikush që merr shumë më shumë. Dhe nuk e poston kur. Është dopsia jo pjesa e postimit videove me jo vetëm pjesën e muzikës, po kemi pas raste dhe raste. Okej, kam unë për veti, me hangër, me pi, me majtë familjen tem me një standard normal tjetesës. Po, ka dikush se u bon ashta edhe ma marim për të keqë këtë pjesë. Ka dikush që ishe ndër ato pare. Ka dikush që një buk nuk e ka në shpi, edhe unë duhet me qit videon aty me paj, me apo kupten. Që lakmija është shumë e keqe. Edhe në momentin që nuk e qetë vetën pozicion, atë riskun që e kemi prej Zotit nuk mundet me na marrë kërkush, se cili e ka të pjesën e vetë, dikush ma shumë, dikush ma pak. Po të Zotit jemi të njëjtë krejtë. Qëtu që është mirë, kësha bo thirje, këtë kolegëve të me, muzicientave që sa ma pak të i bëjmë reklam për fitimeve tona që i marim në përdarsma. Ideja, une për veti, se nuk du nesër me u gjyku prej shokëve të mi, prej kolegëve të mi, punoj, mi kriju fëmijës tem, familjes tem, një standard jetës, sa ma të mirë. Nuk punoj me i tregu dhuratës për shambull, qka ka mune. Edhe masës. Edhe masës tjetër. Kështu që ma e mira e të mirës është se cili me punu në veti, mi siguru familjes tënde, ma shetë se familja nuk ka kur zhë. Edhe na se cili mundohemi për qatë pjesë me punu. Kështu që nuk kam interes me shfaqja së bakshishin, falemderit shumë gjithë aty në njerëzë që na respektojnë, na nderojnë, edhe na mundohemi me edhonë maksimumin, po soherë që njësë me përdarshëm nuk e mendoj pjesën e bakshishin. Unë e kam shmimin, sa unë e komendu që është tamam për mu edhe për kolegët e mi që punoj me ta, pjesa bakshishit mirë se vjen, nuk jam person që ta kthej. E pranoj. Po, e pranoj për deri sa kam qef me nderu dika. Edhe, po ma me mendja që sa ma shumë që shfaqen këto video, këto sene shumë a keqe dhe për atë arsujo është bu tem,
Kogja e madhe, se jo që ka gjdo darsëm që gjujnë para, ashtu që shojmë nana për video. Ka këngëtar e këngëtare që pare të gjepit vetë i qesin, veç mu dukë që kanë morë kinë se bakshesh. Ka shumë këngëtare e këngëtare që veç me u dukë, veç me po njerë se ata po morin bakshesh. Ata pare të gjepit i qesin mu dukë ma shumë që më mushat. Po shumë gabim kjo pjesë. Një mesaj shumë i mirë. Edhe ndoshta edhe për ata që e marin këtë content, këto video i shohin si të tila dhe normalisht të mos i besojnë në fund të ditës, se edhe mund të mos jenë ashtu si shduke. A din që shështë puna, këta me një aspekt të i bujnë disë reklam vetës me këto video? Po. Se ti në momentin që veç komentet me i po që ka shkruat, aty ti i bujnë shumë disë reklam vetës kur pëston video me bakshesh. Shumë keqa jo. Edhe të ndikon edhe në pjesën e punës. Ti meri i pare që shkon shpi edhe në regull jemi. Se tani populli edhe shkrujnë aty. Nuk mund është me anallë kërkujt me shkrujt. Sot ka orë një demokraci, janë do rjetët sociale që gjithë kushe ka drejten e shprejes vetë. Po ka këngëtar valoj që nuk mund me i përbalu komentet që bëhen aty. Po komentet të mërshme. Po përfajt vetën, jo përfajt dikuj tjetër. Ti e ke postu, se kom postu në për ty. E ke postu, ti e tash mbaj komendës, s'kem qa me bu. Ti komentohesh, paragjikohesh, ke komente të cilat ndoshta nuk janë... Jemi në këtë botën digitalin, në të cilën i madhe i vogël ka qasje në rjetët sociale, në komentim, edhe nuk po kanë kontrol. Me të vërtet nuk kanë kontrol. Kështu që... Një për arsye, pëse s'ka morë pjesë në për disa intervista që më kam fëtu, disa kolegë që i kam posë në gazetari, ka qenë se... Para një ku e kom bu një intervjist e kam pas me një televizion Kosovë edhe folim realitetin tash. Edhe gazetaria po kesh përdore të shumë. Gazetaria është tu kesh përdore të përkesh edhe po je për shtypje shumë gabume për pjesën tjetër gazetarve që punojnë dërshëm edhe që punojnë punën e vetë mënyrën shumë profesionale. E bona një interviste edhe komplet koncepti asoj që ka unë e kom folë është ndryshu me një titu. Na mujna me thonë që një piesë kogja e madhe e njerëzve që i klikujnë ato sene, e këshyrin vështë titullin edhe bazohen vështë titulli. Edhe kryojnë mendim, kryojnë pas paragjykim për... Komplet koncepti asoj që ka unë e kom folë para kamerës, ka dollë kitë ndryshe. Edhe kam fillu ofendimet të mërshme. Ofendimet mërë në përkomendit. Pa e dëgju, se na jemi përgjësi, jemi kështu, na halo pa e përfundu fjallin, na edhim që a kime thonë, për shemë. E kështu që nuk jëmë diku, me të regu drejtë, jëmë diku fillimisht të momentin që të prej këtë familja, të prej këtë një fmi që nuk dinas, apo kuptën është absurde, edhe se tash unë jemi martum, unë i kom dy familje. Unë duhet më kujdes edhe për familjen e bashkëshortës tem, po duhet më kujdes edhe për familjen tem. Nuk mujt ashtu në se edhe ajo e ka një farë përgjithsie. Edhe ajo si vajgjë dikujna e ka një farë përgjithsie. Kështu që ato komente nuk i bëjnë dirë kërkujna. Po, fajnë kryesoru një alo medjave amatoreske, po foli për media që i para profesionalizmit, para punës vetë e kanë klikimit. Është shumë e gabushme kjo. Kanë shkaktu damet mdhaja, nuk po thëmë për një pjesë kogjat ma dhe trive, mo TikToku është një prej, nuk e di une, është një prej rjetëve socialit që shumë ka bot damet mdhaja në shëshnin tonë. Edhe është të bojë zdo ditë. Po edhe në përbot. Në botë, në përgjithë. Deri tek kanarë, deri tek tek. Na jemi pak matë prekshëm, na jemi pak matë ndishëm. Te na njëse një vogël, bojës shumë i madhë edhe e patë një kod gjatë së në file taj person. E kështu që edhe kërkes për media e kësha bu, sidomos të media që janë pak ma serioze, media që janë pak ma profesionale, me pas kujdes nuk është klikimi gjithë shka. Kur ti e ndimon shkatrimin e një familjes, kur ti e ndimon dëmtimin e një familjes, komplet shka ku i një fjallet që e qëtë ti, du të me qitë se cilin vetën e vetë. Gjdo sen du të me qitë se cilin para se me bodi shka. Ma mirë, shko thuj ati personit, kam nevoj me midhon 1.000 euro, së mi ma 150.000 klikime, asa shkojnë ato që shpaguhen, se sa për klikime ti me ma në qafë një familje, se është problem më këfil pasaj e familje. Gjithmon i ndjek mrapa diqka.
Shumë, shumë, shumë e vërtet. Mesajët forta, po e pësat, Roland, falimderit. Falimderit juve. Mirë, tani bashkëpunimet, të ardhmen, si e ke planifiku, si e shë Rolandi të ardhmen? Po, ka mendu edhe bashkëpunimin, po fillimisht ka mendu me i kriju vetit një bagajsh, që kur ti thom dikujt, po du me e bu një bashkëpunim me ty, me pasun e një background, temin që edhe i këngëtar, se na normalisht këqyrim gjithmon me bo bashkëpunime me dikën që e ka një far arritje, një far bagajit personal të vetin, nuk kom dash me bo fillimisht bashkëpunime me kërkan. Për arsye që mu po më duhet me plecu identitetin ta muzikor, për me mbri për diçka kualitative me dikën me bo të mirë. Se bashkëpunimi bëhet momentin që ti i ke servu publiku diçka tondën personale. Diçka që të identifikon ty si Roland. Edhe kam e pas bashkëpunime, nuk është që nuk e kam diskutu me shumë kolegët ndryshme, po fillimisht unë e vetë, nuk po du me bo bashkëpunime për arsye që po du emri jam me mbri nivelin e vetë me punët e mija. Jo, nuk po du me më thonë kërkush që filanit boni të famshëm, ose filanit të kryti punë, jo, sot ka mundësi, edhe mos me edhe i skur, edhe mos me mhejt skur, që ato forësat e mija qenë, me që ato du me u përbalë vetë, me që ato du mundu vetë. Falemderit i thëmë gjithë kujtë që ka qenë bashkëpunëtori jemi, që është bashkëpunëtori jemi, por nuk mundë me i thëmë falemderit dikujtë që ka qenë pjesë, që shme thonë, nuk du mu kom falenderus në daj kërkujna për arritjet e mija. Për arritjet e mija jam falenderus familjes Zotit edhe vetës sem du me kom falenderus. Falenderus vjen ko pas ko e gradualisht nëse unë e bëj vetën me shku u dejtë një bashkëpunim. Pse ju? Po momentalisht falenderus po kom qef mi kom fillimisht vetës, se nuk jam person që nuk falenderona, po fillimisht vetës po du me ju falenderus Zotit, familjes edhe pastaj kolegve tjerë që kanë më kom kra për mu. Nuk është as pak kështë tjesh vetë falenderuës, gjithësëse, ka pas ndoj moment... Ja, pa tjetra, jësë diskutuot. Ka pas ndoj moment që ti ke kërku, po themi ndoshta bashkëpunim, ose tjeshtë ndim për diçka nga dikush nga estrada jonë edhe së të është dhënë? Prej ati momenti të në komanë këtë mendim. Prej që ati momenti që unë kam... Pas ka pas do të diçka të tjilë që... Kam kërku prej dikuj që kam punu një komet me atë person. Kam kërku një bashkëpunim me bo... Nuk e ka thonë jo në mënyrë direkte, por në ignoranca në mënyrë indirekte e ka tregu përgjigjën e saj. Kështu që kjo ka qenë një prearsyve që kom thonë jo, po bona vetë i fort, masa ne i bashkej forësat me dikone dhe bashkë bujmë diçka. Kështu nuk du as aj me bu për mu, as unë e për dikone tjetër. Nësat kom mundësi, kom shumë shok e din që ka kom bu edhe për generata qërë matrisë e une, edhe që ka bëj për ta dhe sa mundona me indimu, me imbështet me i përkra. Ta shka ardhë një kohë që jo gjithë shka është interesi. Ka hala njërës të mirë që të ndimojnë e që të mbështesin të përkra. Në maherët s'kena mujtë valoj me hi kërku. Nuk e mujtë me shku me e bo një kangë që nuk t'ka pyta të kam shokë. Ok, a më nëshme bu ma lirë se valoj njo se përkejt e kam një shmim edhe ti kemet se jëm konë student. Kom jetu me paret babës me thonë atë kuptimin. Edhe nuk kom pasu mundësimi pagu 2.000 euro për një kongë. Për mu jënë konë 2.000 euro shumë. E kështu që mi mbështet tjertë po të njetën, sa të kom frime dhe sa të kom mundësi, mbështetje për veti nuk kërkëj prej askujt ma, kërkëj vetëm prej njerëzve që më dëgjojnë mu, publiku është aj që të mbështet, aj që të përkra edhe aj që t'i plëcon pjesën tjetër. Shumë e vërtet. Jemi të minutat e fundit të bisedës, Roland, unë knaqat në dëgju edhe po besoj që edhe publiko janë të eshi ju njëjtë. Gjithësësi, tek fundi nga të rego pak kur do të lansohen këngë të radhës, ku ti ndjekin gjitha ta që përna shrohin edhe qka do të ketë në vazhdim. Faleminderit shumë, këngë të në zakonisht e komendu me i bo gjithdo 2 javë nga një këngë, po mundet me shku edhe gjithdo 3 javë nga një këngë. Krejt varet prej kohës që shëka se unë bashkëpunoj me një produkcion që i ka të drejtat e kongëve të mija edhe që i poston, që i lanson. Shtu që
ko pas kohë, çdo 2 javë, mundet edhe ma herët, mundet edhe ma vonë, kështu që po albumi kam u postu. Herdo kurdo, kam u finalizu deri në fund me 10 këngë, e pastaj vazhdoj me projekte tjera. Ishte shumë kënaqësi që të pata në studio, të falenderoj për gjitha ato që ndajte me ne, të uroj shëndet fillimisht edhe suksese sa më shumë. Faleminderit shumë edhe juve, kënaqësi ishte për mu, falenderoj jam gjithmonë për hapësirën, suksese edhe juve punë të madhe.